Datë 21 qershor nuk shkojmë për të bërë hesapet e shqupit. Datë 21 qershor shkojmë për të bërë hesapet e çdo familje shqiptare. Dhe hesapet e çdo familje nuk bëhen për fatet e shqupit. Hesapet e çdo familje bëhen çdo darkë, ku shtrohet tavolina bukës dhe ku njerëzit thonë, në çfarë çerdhe do të çojmë fëmijët? Te cili kopsht do të çojmë? Ku do ta nxjerrim të lotë? Në cilën shkollë pa ngrohje do shkojë djali ose vajza jonë të mësojë? Ku do luajnë mbas shkollës? A ka në i teren sportiv të lirë në këtë qytet? A ka sot një qytet që mund të ecësh parën në i puset? A ka në i mundësi që kjo bashkiti mbledhi plerat? A ka në i mundësi që kjo bashkiti vër vijat e barda më spresi 4 vjetë dhe pastaj pas 4 ditë është kur i vë, i shplan shiu i parë? A ka mundësi të kemi një kryetar bashkije që rrim punë edhe nuk ikën jashtë shtetit tërkohën dhe nuk ikën të merret me partinë? Ja, këto janë pyetjet. Këto janë pyetjet. 5 kandidatët e tjerë, këta që janë para në listën e votimit, e kanë mendjen se si ndajnë hesapin dhe tortën e shqupit. Është betejë tyre, por nuk është betejë jonë, nuk është betejë Tiranës. Alianca për Shqipërinë Europiane ka vetëm një betejë dhe ka vetëm një kandidat për Tiranën. Sepse ne besojmë që betejë jonë është betejë për familjet e qytetit tonë. Dhe familjet e qytetit tonë nuk humbasin gjumë se çfarë do ndodhi me shqupin. Po sigurisht që humbasin gjumë për mënyrën se si janë ata disur lagjet tona. Në 104, 108, në 109, tek shinat, në Allias, në lagjet e vjetra Tiranës, njerëzit janë duke biseduar se çfarë do bëhet me familjet tona. Ndaj dhe këto zgjedhje miqtë mi nuk janë për revolucionet e shqupit. Këto zgjedhje janë për të marrë me jetët e familjeve tona.